Kemi historisë së rreth vizitës së tre senatorëve amerikanë, cila është e gatshme, mund ta ndjekim. Mbështetje të fuqishme mori Kosova këtë të enjtë të për synimin drejt antarësimit në NATO. Kjo mbështetje erdhi nga tre senatorit amerikan Jim Shahin, Tom Tillis dhe Chris Murphy që zhvilluan takime me krerë shtetror. Pas takimit më shumë se një orë në zyrën presidenciale, senatoria Shahin rikonfirmoi mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për rrugën euroatlantike të Kosovës. We look forward to supporting your... I mirëpresim aspiratat e këtij vendi për të qenë pjesë e NATO-s. Unë dhe senatori Tillis jemi si bashkryesues të grupit punues për NATO dhe mirëpresim mundësinë për të punuar bashkërisht që të mbështesim atë çfarë bën NATO-ja dhe aspiratat e shteteve si Kosova që janë të interesuar të bashkohen NATO-s. Dëshirojmë të shprehim për krahin tonë dhe aspiratat tuaja të vazhdueshme për të lëvizur drejt BE-s dhe partneritetin tuaj me Perëndimin. Presidentja e shtetit Vjosa Osmani tha se ka informuar senatorët për rolin destruktiv të Serbisë si një aleate e Rusisë. Natyrisht që nuk është sekret se rendi sigurisë brenda kontinentit evropian është në nënkërcënim. Ka pasur dhe vazhdon të ketë një interesim serios nga Rusia që ta destabilizoi kontinentin dhe rajonin ton. Informova mysafirët ton nga Senati i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po ashtu për rolin destruktiv që Serbia vazhdon ta luaj në rajonin ton si aleat i Rusisë, në një përpjekje për të tërhequr rajonin ton drejt së kaluarës. Pas presidencës, senatorët vazhduan në kryeministri në takim me shefin qeveritar Albin Kurti. Gjatë diskutimeve tona folëm për interesat tona të përbashkëta, për të vazhduar për proces të Kosovës, për t'ju bashkuar NATO se bashkimit evropian. E tash është më urgjente se kur që të sigurojmë se shtetet si Kosova, që janë në periferi të një Rusie të vënë në kënd, që ato shtetet të kenë mbrojtje e të gëzojnë mbrojtje. Prandaj na vjen mirë që dëgjuam për të gjitha ato përparime, sa i përket reformave që kanë të bëjnë me antarësimin në NATO, dhe do të mundohemi të punojmë në Washington që të gjejmë metoda e mënyra të reja se si të punojmë bashkarisht për ta mundësuar këtë. Kosova ka mbajtur qëndrimin e njëjtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO-n dhe Bashkimin Evropian, ndërkaq që në anën tjetër kemi autokracitë, të cilët mund të jenë të ndara nga populli i tyre, por po bashkëpunojnë me njëra tjetrën. Para Kosovës, senatorët amerikanë kanë qëndruar në Serbi e Bosnë.